Një inxhinier me mbiemrin Li u ekzekutua në sy të familjes së tij dhe në praninë të 500 njerëzve, 40 ditë pas arrestimit të tij në provincën Gangwon të Koreas së Veriut. Ai ishte zënë në flagrancë nga EBI-ja e inspektorit popullor të zonës, duke shitur fshehurazi CD dhe USB me filma koreano-jugor. Pasi autoritetet lexuan vendimin, u dëgjuan 12 të shtëna dhe më pas trupin pa jetë të Li e mbështollën me një rogoz, e futën në një kuti dhe pastaj e çuan diku, thanë burimet. Sipas tyre, Li e kishte pranuar akuzën dhe tani autoritetet duan të gjejnë se kush i ka blerë materialet e tij, që mendohen se janë shitur për $12. Bëhet e ditur se në proces gjykimi janë edhe 20 persona të tjerë që po ashtu akuzohen se kanë shitur muzikë dhe filma koreano-jugor. Dënimi me vdekje për veprime antisocialiste hyri në fuqi me një ligj të vitit të kaluar. Tashmë, nëse kapesh duke parë një video koreano-jugore, dënohesh me burgim të përjetshëm ose me vdekje. Gjithashtu mund të dënohesh me 7 vite burg vetëm për mos kallëzim të dikujt që shkel ligjin. Sipas burimit, ligji nuk ka një përcaktim të qartë, por thotë se kushdo që ka materiale të huaja, qofshin këto muzikë, filma apo libra, do të përballet me një gjykim popullor. Mediat maleziane thonë se ligji parashikon gjoba të majme dhe dënim me burg për çdo që kapet duke shijuar artin koreano-jugor, apo qoftë edhe që kopjon mënyrën e të folurit të koreano-jugorëve. Uriga olmana manën të gjëndërër i genimjo, jugi ka gjë wasimikë.